Babës edhe nënës mi bo mirë. Babës edhe nënës mi bo mirë. Sa mi bo mirë, bre vlazën? O gjëmat, ngonik një sa mirë. Sa mi bo mirë babës edhe nënës? Sa? E ke pa e vladin e vogël kër e kije, hanë që ta në, hanë që ta në, hape me që ta në, banë që ta në, a i një që njëherë pja bon, kjo petë qefin pja bon, baba i vetë njëherë mës mja bon, hisë si bon, edhe prapë qefin si a bon. Më një kërë që ka i një u këtu, edhe i kini kush i kini babë në në gjallë, apo gjyshë dhe gjyshë gjallë, si si në vend prindve i kini, apo vetëm babën gjallë, apo vetëm nënën gjallë, këthenju në respekt, këthenju në respekt, vëllahi mës t'jo thehet babës, as nënës, qefi, as njëher, kartë të Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam, sahabi kartë të Resulullahi ka thonë, ja Resulullah, këm dalë me të bashkan gjitë ty e në hijret, në shpëngullje prej Mekës në Medine, se Allahu ata që po bojnë hijret, po ish përblen me gjenet, komardhja Resul Allah, ty me të bashkan gjit, tha të shikelon babenon, tha i komlon të kojt të idhnuam, tha ktheu që shikebo me kojt, ktheu edhe boni me kesh se hijret i o t'jo është, mi bo babën edhe nonën me kesh. Ju sa herja kini thujë babës edhe nënën së qefit. Bonë mend, o musliman, pe i thamë edhe vetit edhe juve, nese ja këthy qefin babës edhe nënës apo njonit për dyve, edhe ata jenë i dhnue, edhe kanë bo, s'kanë folë. Ti ku të shkojsh prej kësaj, thonje stakfirullah. Stakfirullah. Thonje stakfirullah. Qile gojër, thuje stakfirullah. Stakfirullah, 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 stakfirullah. Ja Allah ne falë gabimet, ja Allah ne falë gabimet, se nuk ju kemi dalë hak babës edhe nënës. Allah ne falë gabimet, ja Rabbi. Tha këtheu, të baba dhe të nëna, që që ke bo me vaj, me lotë, thejmë bëjbo me kesh. E hijreti jëtë ashtë nëse babën edhe nënë në bëjsh me kesh. Mësë të folim fjallë të cilat i kemi nije për prindët e ty një qka o më kesh kanë folë. Allah i në rritë. Atash, politika aktuale e vendit me televizora, me internet, me Facebook, të 8 marsi. Shka është 8 marsi? Kushe kanë nërreqë këtë 8 marsi? Këtë 8 marsi në kanë nërreqë qufaret e Evropës, kure kanë lënë respektin e babës edhe të nënës edhe të gruës, shka të bëjnë hajnë njëherë në vjetë të bëjnë bileni 8 marsi, në t'i kthehet le të mashtroje babën edhe nënën me një lullë të plastikë, apo qoftë edhe original një lule, në nënet kthehet. A i kthehet barku nënës edhe njëherë. E kanë pyetë Resulullahin sallallahu aleyhi wasallam, ja Resulullah, cili gjunah është më i madh, cili gjunah është më i madh, ka thonë Allahut të i bën shok, për tak në adhurim. Mandej ka thonë babën edhe nënën të ofendojsh, mos ta respektojsh, më i madhi gjuna. Mandej të dëshmojsh rrenjshëm, të rrenjsh, dëshmi të rrenjsh me ispatlik të rrenjshëm. Allahu në Kur'an pra po thot, wa qada rabbuk, Allahu po urdhëron, që të adhurohet vetëm Allahu. Mandej të respektohet baba dhe nona. Do më thonë, si kur dyshinat binarit, urdhni Allahut po thot, mur adhuru vetëm Allahu, mandej, mu respektu baba dhe nona paralel. O insan,
që shpoqohësht ti në mëngjes? Me një rendi me pi kafën e sabahit me trafik që ty ku me do një kafë, me do një dishka, edhe paqetën e cigares me një herë, edhe po kthehesh të shpia e babës e as nonës e as babës e as gruës. Një të plitë nëzetës në pja blesh. A një euro e gjysë paqetën po e blesh asë dy, edhe kafën, bilet duplo kafë, se po i duhet një 5-6 cigare mu zeherua me sabah mu helmu. 5-6 cigare me 2 dupli, dupli makjato. Nja 2 euro, 3 euro me saba. Baba nona, hasë se gruja ja gjonë qarën. Edhe grujas për i do vjerin. Se për e shë që i burri është me defekt të fabrikës. Mas ja i baba nona s'pi do dhe unë, si do unë, si kom kërgjohë. Që kjo dini juj, që kjo feja juj, feja e njën nuk mbështetet në plastikat kines, në lule falc, të të marsi jon dhe njënave tona është 365 dit. Të të marsi jon dhe i prindve është 365 dit. Ola të kulle huma uf, e mos ju thuj as uf. Warham huma, ban mshirë ndaj tyne. Mshirë ban. Pse? Ai plak, nona plak, e derdhen qajen, e derdhen supën, e derdhen përsheshin që ja ke bon. E sën mbrohet, ti me një rendi për agosh për të këcen kanari, këshire mirë! A kur po e derdhen beba, me një rendi krye mule, një si parfum të lagët, që po i marajnë që tash ato farletrat. Mule, mule krye, po qohët pesh për bebën, pesh o qu! Pesh o qu e pampirësat dhe të eurove, pas më të eurove! Pesh o qu për vlad! E vladi nuk të qonë në gjenet, kurse respekti i babës edhe nonës të qonë në gjenet, ka thonë pejgamberi ju alayhi salatu wassalam, el gjennetu tahta akdamil ummahat, gjenneti është nër komët e nonës, në respektin e ti. Qështu të regon ju grave të juja në shpia? Me selam temin, të regon ju nënave të juja, grave, vajzave, motrave, që të u fjallë të regon ju edhe vetë praktikoni, e Allah ju një moftë. E më shkoni jashtë pijamis me dalë, a njëtët që ka tha, që ka po vikete, që ka po banë, që ka si po banë. Ska nevoj këto komente me mi bon fare. E për këqyrish, fminë sa shumë, sa shumë, sa shumë. E babën edhe nënën? Nënë jemi njëherë mu më tha. Tasha dekë që sa vjetë. Kër i dojshë a fëmijë të mi të vegjët kër ishim, ajo më ka vrejtë, më një vrejtje të nanës që e vrejnë e vladin, masi i kam dujtë, i kam puthë fëmijët, e e tha mërbirë, edhe unë e tha ty që shtu të këm dashtë dhe të këm puthë. Këthenju prindve, kër shikrini prindët, babë dhe nënë, këthenju në respekt. Këthenju në respekt, vëllahi një kafe, një kafe, një kafe, kur gjonsë është një kafe, 50 cent. Të dikush në shtë është, kur se ka dhe 50 centi. Unë e i kam. Po kur po më jebë, djali jam një kafe, 50 cent. Edhe pse i kam unë, edhe i ka, unë po më vjen mirë. Po ai që si ka! Edhe s'ka gjithë respekt për e vladit. Kur ti kthehet e vladit, e thjanije, aromën, erën e vladit, duke i thonë, o, babë! Oj, nën, shka i bën zemre e vladit? E shka i bën zemre e babës e nënës? Që ka hupë respekti? E jo me i thonë babës vetë, plaku, ki plaku, po ku shodh është ki plaku? Se baba jem, po thuj baba jem, plak për mua, për ty babë! Edhe nën, prandej jemi në qëtë gjendje ku jemi, jemi në qëtë gjendje ku jemi,
Vallahi, para 3-4 ditëve lexova një punim të një dietarit në internet, e lexova që të poshtë që kam internetin, një prej faktorve, një prej shkaqeve, një prej plot shkaqeve të shkatërimit qeverisjes së Egjiptit, se kryetari i saj, e që ky Hosni Mubarek, që s'më retyron mja përmend emrin unë hytëve, kishte qenë arrogant ndaj prindëve të vetë. Në internet e lexova, një akrabaj veti e ka shkruar. Ajo mesele më para 80 vjetë. S'ka para 80 vjetë, para 800 vjetë. Nëse nuk respektohet baba dhe nona, a lihet baba pa parën gjep. Po i ka 45 euro. Po ti sa i ki? Ty po t'hahat një 3 leqe. Aj një leqe në të haje ma lirë një ose 3. Pra ndaj ndëgjoni që të fjallë temen, e inshallah thëmë diqka. Se cili e dini prindët e vetë, shikeni, zgat një vdore në gjepë, e jip një ka një 10 euro, ka një 20 euro, e ka një shokë, do me e qarros, e ka një jaran, pa do me pi një kafe, diku me bo një mahabet. E unë edhe pësia si ja lejoj kuj duhanin, se nuk ja lejoj, aja është duhan gjitha, shumë 70 vjetë, së në pjam qeli mja afik, do me pi një cigare me një shokë dë vetin, ati në të rinë, në të bojë mahabet. Po do mi thonë hajde në kafe se ka asë një centi shkreti në gjep, a djali vetë lavdrohet me qëfar makinet madhe ka bleju, lavdrohet shokve, a baba i vetë si dile në gjijë 10 euro se ka në gjep. Këthe një prindve edhe njëherë, Allah ju një moftë, edhe thonë një stakfirullah, kush kini bo nga këna. Abdullah ibn Mesudi, thot erdha të Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam dhe i thash, ja Resulullah, o i dërguar i Allahut, e ju l'ameli ahabil Allah, cila punë është ma e dashme të Allahut, o Resulullah, cila punë ma e dashme, thot pejgamberi, as-salatu ala vaktiha, namazi në vaktin e vetë. Kër të vjen namazi, pse namazi në vaktin e vetë ma e dashme të Allahu? E kuptuat pse? Pse namazi ma e dashme të Allahu? Sepse Allahu për të thret në atë ko, Allahu për të pret. E zoni ka thirë, Allahu për të pret. Ti së përshkosh në takim ma Allahun. Ma e dashme pun të Allahu, namazi në kohën e vetë. Mandej cila ja Resul Allah, mandej tha respekti i babës dhe i nanës. Mas namazit në vakt, mandej gjihad fi sabilillah. Gjihad fi sabilillah. Tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po tregon Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, me rastin që i ka ndodhur në hutbe. E kanë një sahabët të thonë, amin, amin, amin. Edhe e kanë pyet, ja Resulullah, çka kanë ato 3 herët në hutbe, amin, amin, amin. Tha para prej tyne, më erdhe tha Gjibrili alayhi salatu wassalam dhe më tha, kush i ka nxon prindet gjallë apo njonin prej tyne, edhe ka hin xhehenem sebeb mos respektit. Allahu e ka larguar rahmetin prej ti, pse se ka bon respekt babën edhe nanën, edhe më tha thuj amin, e unë thash amin. E dyta, do më thonë të babat e nona, e dyta, sa ai që ka hyjë muaj Ramazanit e nuk jenë falë gjunahët e bon prej zjarnit gjehnemit, Allahu e ka largu prej rahmetit e vetë, sa thuj amin, sa thash amin. Fjale amin, përgjigju ja Rabbi, malkim prej Allahut, lanet prej Allahut, pse Ramazanit se ka bo hizmetin që shduhet. Edhe treta, edhe treta që këto popullion shumë pak e din, populli si popull, ju e dini me siguri, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka merituar denimin e Allahut, që ka thonë amin, qaj që mu ka përmend emni e salavatës po qonë. Prandej, mëson e gojen, o gjemat i jeni mahalës, mëson e gojen, ushtron e gojen, sa herë përmendet pejgamberi, thoni alayhi salatu wassalam.
ose sallallahu aleyhi ve sellem, ose Allahumma salli ala Muhammedin ve ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, as punanini gjatë sahir për përmanim, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem. Këto tri heret, këto tri gjerat që i ka përmen, Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem në hytbe. Kër është në pyetje raporti babës edhe nënës me evladin, edhe evladi raportet me babë dhe me nën, shumë duhet më fol, shumë duhet më fol, për arsye se o largue evladi prej prindve. Për arsye, pse o largu, se po e merë tërbijen prej televizorit, prej filmave, prej gazetave, prej revistave, do më thonë, evladi sot po edukohet, po bëhet tërbije prej medjave elektronike dhe të shkrume. Edhe në shkolla që kemi na shkollat e Kosovës, arsimim kanë, si kur që i kemi thonë çdo herë, arsimim kemi. Ska analfabetizëm në Kosovë, arsimim peke, ama edukim jo. Allah ja mundësof qeverisë me pas edukatën fetare në shkolla. Se edukimi fetar e nreqen edhe presidentin, e nreqen edhe atë fëmijën në shkollë. Vallahi, vallahi. Po për çka e nreq? Sepse ky libër i Allahut është prej mbi 7 qiell i shpallur për edukim. E ka thonë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, njeri i shkretirës. Resulullahi ka thonë e jo unë, edebeni rabbi fa ahsana ta'dibi, më edukoj Zoti im dhe ma mirësoj edukatën. Kush ja mirëson edukatën ma mirë se fjala Allahut Gjelle Gjelalu? Kush mundet me të botë tërbije ma shumë se fjala Allahut? Allahun e bonft të fjales Allahut, insha Allahu Teala. Po thot pejgamberi o vlazen në një hadith të cilin e kemi spjegu heret, por në vijat shkurta do të përmendi. Në një tregim të cilin e tregon Hazreti Umeri, thotë ndëgjova Resulullahin të na tregua, se mi e tu Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. E pejgamberi, qka ju ka tregua? Ju ka tregua tre njerëzit të cilët kanë ranë në zërë, kanë ecë në rrugë, e i ka zonë nota, jenë këthyë me një shpelë me bujtë, kanë hi me një shpelë. Në shpellë o rrëkullua një guri i madhë dhe o kazon dere në shpellës edhe kanë me të mbyllur. Edhe së ndalin prej asaj, së mune shtyjnë atë shpellë, e kini një hadith, këtë hadithën e kini më shumë vendet të shënuar. Jenë konsultuar me zveti që ka të bëjnë, kanë pru vendim që se cili prej tyne me bo një dua nemen një të punës të mirë që ka bo. I pari për thëtë ka bo duan, ja Allah, qëka ka bon? Ka qenë me bakti, ka rujt delet. Kur ka ardhë prej deleve, ka pru tomël, qumsht. Ka ardhë të shpia i ka gjithë babën edhe nonën voni, ka gjithë në gjumë. Mi e dhënë tomëlin, për duhet mi e oprish gjumin. A një vetë ka najtë pa gjumë, deri, baba nona e në qunë nga gjumë, jo ka dhënë tomëlin. Ka thonë, ja Rabbi, si ta këmbon për hatër tënë, ja Rabbi, qelna këtë tunel, këtë shpel, ka lëviz guri një fije. I dyti, është bo marak dhe një femën. është bo marak. Ka kërkua me bo zina me tonë. Ajo se ka pranu. Mandoj ajo ka ranë një zërë të vështirë, të mjetëve. Ka ardhi ka thonë minimu. Ky ka pas kushte. I kam një mu, ajo ka shpresu që masi i kam një mu do të shfrytëzoj. Oshë largu prej haramit, ka thonë ja Rabbi, si t'jem largu prej haramit për hatër tëndë në qëllë rrugën, jo qëllë edhe pak shpela. Dhe i treti, e ka pas një rroktar, e një dit i ka punue gjysdite. E i ka thonë ati rroktarit, merë këtë gjysdite në hakin që ke punu të une, si të konë dita 20 euro, 40 euro. Jo, ka thonë, s'po e marë. Edhe ka shkua pa e marë. Saj ka menu me marë këtë ditën. Se gjysdite i ka shku. Se ka marë? Ka ardhë marë disa viteve.
E ky at hakin ja ka rujt e ka bon viqa, lope, dele, o mush, mas shumë viteve, kur ka arda i ka thonë, hajde qëkaj ta mar hakin, kur ka arda e ka pa, sa ja ka rujt hakin, e ati hak që i ka, ka thonë, kjo hak i ytë që rrit, ka thonë, ja rabi, si tja kam rujt për hatër tënë, na qil rrugën, o qel, kret, kjo shpel, e ka ndalë. Kjo një, e dyta o vlazen musliman, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam, tre insan, Allahu s'ka me këqyr ata ditën e kiametit. S'ka mi bon rahmet s'me këqyr. Ditën e kiametit. I pari është ai që Allahu s'ka me këqyr, ai që babën edhe nonën e ka i dhënua. Allahu s'ka me këqyr ditën e kiametit. Ai që është arrogant ndaj prindve, Allahu s'ka me këqyr ditën e kiametit. E dyta, që s'ka me këqyr ditën e kiametit, ka me i largu pi rahmetit, alkoholiqarin, rakijin, mudminu khamrin, konsumatorin e alkoholit, Allahu s'ka me këqyr, ja ka bon haram, aj po e përdosh. Dy, edhe e treta, që s'ka me këqyr, Allahu Gjelle Gjelaluhu ditën e kiametit, el mennan, aj që barën fjal, edhe i prish muslimantën.